Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Më në fund të ndodhi, Kryeministri Edi Rama i jep lajmin e mrekullueshëm, ka lidhje me të gjithë ne. Kryeministri Rama ka qenë sot së bashku me Ministren e Infrastrukturës, Belinda Balluku, për të inauguruar hapjen e bypassit të Depelenës, dhe kjo është mundësi e re për të gjithë ata që do udhëtojnë në këtë rrugë dhe pritet që ky aks të ketë një zhvillim. Hapja e bypassit të Depelenës shënon një vepër tjetër të rëndësishme të infrastrukturës kombëtare, vihet në shërbim të qytetarëve të sipërmarrjes dhe mendohet se do të shkurtojë goxha rrugën dhe kohën e udhëtimit përgjatë këtyre qyteteve, i trashëguar ndër dekata si një shteg buzëkalas Ali Pashës. Sot segmenti që lidh dy segmente të rëndësishme rrugore, Levan Tepelen dhe Tepelen Gjirokastër Kakafi, ofron një panoramë fantastike për udhëtarët, si edhe një hapësirë të re lëvizjeje për këmbësorët, duke fuqizuar më tej ofertën e Tepelenës turistike, shkruan Rama. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.